Të gjithë pilotëve amerikan ju dha urdhër të mos nisin asnjë fluturim. Një defekt në sistemin e kontrollit bëri që administrata federale e aviacionit të marrë vendim të mos lë asnjë fluturim në qiellin e SBA-s mëngjesin e së mërkurës. Dalja e transportit ajror gjalli dyshimet tek pasagjerët, të cilët u mërziten nga shtyerja e terminave. Jam shumë e mërzitur, por çfarë mund të bësh? Por kjo të bën disi nervoz. A ka diçka tjetër për cilat ndoshta nuk po na thuhet tani? Mos funksionimi i këtij sistemi pamundson lajmërimin e pilotëve për rreziqet e mundshme në rrugën e fluturimit. Menjëherë pas kësaj, administrata federale e aviacionit nisi përpjekjet për të rregulluar problemin që pamundsoi mbi 21.000 fluturime për mbi SBA dhe rreth 1.840 të tjera ndërkombëtare. Edhe presidenti amerikan Joe Biden është informuar për ndërprerjen e fluturimeve dhe nga shtëpia e bardhë, thanë se deri më tani nuk ka prova të një sulmi të mundshëm kibernetik në sistemin e aviacionit. Megjithatë, i pari SBA-s bëri thirrje për hetim të plot mbi shkaqet e kësaj ndodhie të pazakontë. Edhe pa u sqaruar qartë arsyeja e problemit të tillë teknik, disa orë më vonë aeroplanët u rikthyen sërish në qiell.